Kur dola të në qëtën fabrik, ma, e pas që s'po shkon, qëtën fabrik. Amo gruja s'më ka punu kurrë. Gruja s'ka punu asnjëherë. Po, keshke? Po ne 14 vjet s'ka pas mi. Ja, se mbeti djali, i kom thonë jo me punu. Vetë kom punu. Vetë kom punu, dema. Më rritë mini, me të rritë, i rritë djali, më rritën qikat. E, gruja veç shpe. Ama soni erë mas më novi gruja i merr 1000 o 1200, e shteti e. A këto t'japin 200 euro. Ne e po. E, ama mirë me punu, gratë a me nejtë te shpia? Po jo, me punu, që është po se ma mirë. Ama hasrat e kom pas mirë, se kom lënë me punu, po një. Se jo, ma mirë, puna farsa, puna të pe punu. Po, ndësi po punojnë, desh punojnë, desh mos punojnë. Ama ardhë shpe, jella s'po muj, jella s'më po fshi, jella s'më po liri. Kërgjë hiq, kërgjë hiq. Ah, unë për veti, shumë kom punu, se kom lënë gruen me punu, hiq, hiq. Po shyqyr be Zoti që atë gjallë e kam, qika e ka katër fëmijë, djali ka tre, jo, për veti jam i knaqëm shumë, a pse e kom rritë, se mos këtë ka, do jo, jo ndalë, ka shkue, a, e lonë vetë, Po. Desh, mos desh, e, mirë, shka me bo. Se, E, atëherë në atë kohë, a keni pas shumë mësafir? Po, ja, për musafir, qyre, ka një 30 shpia e këqëm, njeri së kun, kush i ka shku musafir, pa i thirë, ose shkoj shpi, ose vishin. Musafir kena pa shumë, ja, kam punu gratë, ja, shkojshin dirqi me dalë me gjugu masi, apo nga të love vike, laka, nonat e tole, gjithë natën ja lajshin atë që kundat edhe ja tërshin në gjak, mi terën, mi pasë terën. Jo me punë ka pas shumë, po, na për punë, më punë, me prashit, me korë, me shubje se shte, vallaj, po zare ne i tranoj ketë. Shumë, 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 kanë hekë gjinje shumë. E, a man men gjatë kohës të luftës? Çka man men prej luftës? Pe kuna? Luftës. Vallaj, pak e, se une jam konë Zvicër. Po. As kom po, as kom një, po luft, s'di çka të tham. E më pa, për punëtuar, për me punue, ku jam konë, te kom konë, ku na keni mu, ka ku mojt, se ku mojt gjinë shumë, edhe po, halal e go, ndoshtë, a për luft, më po të veste, a se ka shore s'di. Si më konë ka, ose një, mes televizorit, e këshirë që të një. E, a ishe kthy në Kosovë? Una, Po. e, qyre, isha kthy, a moti isha kthy. Po qish më kthy që, të më një gjallë, në një qikë. Në punët ishe, i kishe, qish me lonë. Shumë ka pas që në kthye, shumë kanë pas për i kanë ro pishman, se kanë me të rrugëve. Ti po puno 40 vjet, 30, për me 200 euro, 150, 120 euro. A është puna? Po, Kosovë s'ka shtet, në dheoka. Në thoj çka thoj. Atë në rrogë për veti. E, për çka ishe kthy në Kosovë? A? Për çka ishe kthy në Kosovë? Kosova? Për venin tonë. Është për venin tonë. A beson ti, rrika 2-3 muj, s'më shkohet ta nëna. Valla, ja. A vjen shpesh këtu? Po, shpesh vi. Dhe, po mërzit na, që s'më po rri. Për venin tem, e kam, në Gjilan e kam një banes, në katun e kam shpijën, Livadh, kej dal, e e Gjashtë që të e kam kushër, që të kam vlla, që të kushëri, këtë jemi nga të të. Jo, me katun s'ka. Edhe kur po vjen Kosova, po vinë me të pa? Familja. Ja, po, djemët, po, s'ta qelë derën, hiç, po, djemët, po, këtë ti. Po, e zotin, derën s'ta qelin, hiç. Pse? Pse ka hup që kjo dashni? Pse, jemi mësu me nejtë në kafe, ne s'jemi mësu me orë me nejtë nëpër shpia. Jo, më i kom kushëritën e kurzvi. E ti a po del nëpër kafe? Çka ja, bën kur vjen në Kosovë? Ja, më thonë, nuk shkoj. E çka bën kur vjen në Kosovë? Une, te shpia, te xhamia. Katër herë, për në ditë në xhami shkoj. Po, te shpia, të që edhe të se, e lo ki vllai, po, të umitë të shku. E kom rrokë qatë degë, unë për shaqe, se ja, vallahi, në kafe s'shkoj. E që, Më konë familjar dhe në shkojmë, besës, ja. Sa, s'jemi të kafeve na. E nuk shkoj, fatja. E këtu pari dalë çaj pije, e çaj se ja. Më kur i ki njerë gjinën e mirë, e folin, e të nderon, e hajde shkon. S'ka gjë, ku ka gjë? E, sa vjet martesë keni bashkë? Kemi, edhe nga 50 vjet. 50 vjet. Edhe tonë këto vjet martesë, çka ke mësu prej kësaj martese? Qysh do me thonë çka ke mësu? Çka ke mësu prej kësaj martese? Qysh ke kalu? Me kalu be... Qysh është martesa? Ha? Qysh është një martesë? Me, me kalu, mirë kena kalu, po... E kena pas gati për punë, me me gjallë. Se një që me gjallë, dhe shke me punu, me shku këtu pari, në Kosovë po fol, me po. Ha. Në 5 vjetë në Shkup jëm konë, por në të tuhe, për një idare me shku. Se, unë jëm konë i tretë, i dyti, i madhi m'ka dek, unë i dyti, një kom të tretin, ki katri, jo, se, e, kejtë të punu, mas gjove, mas natën të lipë gjove, nëpër mal, nëpër, kena fletë mal, kena po e dru. Jeta u konë pak e shtirë, ama ma shnetshme, mm. po ma shnetshme. A që të, flenë, 4 vjetë në dyshek, 4 katë, pa dhe jo po më më trupi, jo po më, sa është mirë. E qysh duhet me rujt një martesë, për me ka, qysh duhet me rujt një martesë, për me kalu një çift mirë mes veti, burri me gru. Po. Për me çu mirë mes veti. Po qyre, është puna edhe një punë përpara pleqt nuk e konë budallë. E ka shko filoni të lipja qikën e ka lip, e ka vetë, e ka hitosht, ka i të ko familjen, ka i të kejtë rrethin, edhe ai ka vetë, Kanë rënë familje, që s'kanë rënë familje ka hongër uke. S'kanë nejtë pak jënë të, pse s'kanë maru? A, e vallaj, edhe grujnë, grujnë se ta mish, me zonë, me ma të rëtu. Nuk po. Si mos, si mos ta qenë grua dhe burri, s'vin as jeta. E s'vin. A dikush, a, shkoj, a, po martohen, a, ne. S'është e po. Nuk ka. Na, pleqtë e kena çu mirë, e këto të ri çka po ishte. Nuk e di. E a ma mirë me gjetë vetë a me mësit? Ja, me mësit asë. A di për shka ma mirë? Hmm. Se ja njeh familjen. Ja di, e li shka me mësit, edhe shkon familjen, e ja din kajt e ko. Rrojnë kajt e ko, kej. Familje me familje është Dhe, a, për shembull, unë jam domaçin, ajo është fukaro, as vjell, as shan, a ka ditë. A, ti një familjen, o, për shë zotin kemi u bu bogat i madh, se jo, ato punojnë, ti punon, më tërtu, sërtojnë, ko gjë. Ka një jo, dy jo, shkojshme, rujshin gjo, ja mishme na kinja që rujshme, ato të mishin. Familja mirë, ma shkurti, kur t'je familja mirë të kënosh, kur t'je keqe s'vin, nuk të vinë kur gjë heq. A mos këtu të, nështë edhe na vetë se jemi, mo, o kronën me gjithë. Po. Po, o kronën, që shqetë, ke. E, që ato punë, është, jo,